95% të shërbimeve që dikur qytetarët dhe bizneset ishin të detyruar që t'i merrnin pranë sporteleve të administratës, tashmë mund t'i aksesojnë online. Kryeministri Edi Rama në konferencën e fundit Ekonomia në Fokus tha se revolucioni digital i nisur nga viti 2013 u kurseu shqiptarëve 4 milion euro dhe 472 vite pritje në radhë. Nga 14 shërbime që ishin, kemi 1.207 shërbime, nga 50.000 përdorus, kemi 1.87 milion përdorus. U janë kursyer qytetarëve 4 milion euro. Ndërkohë shumë shpejt në portalin e-Albania do të bashkëngjitet edhe pasaporta digjitale e vaksinimit. Kemi krijuar pasaportën digjitale të vaksinimit, duke u para përgatitur edhe për mundësinë që vaksinimi të mund të kthehet në kusht për udhëtimet jashtë vendit nga të tjerët. Në pasaportë specifikohet emri, mbiemri, datat dhe kur janë marrë dy dozat, si dhe lloji i vaksinës, po ashtu pritet që në e-Albania së shpejti të futet edhe shërbimi për rezervimin e orarit të vaksinimit. E pranishme në konferencë me kryeministrin, drejtoresha e AKSH-it, Mirlinda Karçanaj, teksa parashtroi disa nga arritjet në digitalizim, tha se brenda pak vitesh të gjitha institucionet do të komunikojnë pa letra. Do fusim shumë shpejt protokollin elektronik dhe në 3-4 vitet të ardhshme pjesë e këtij sistemi që komunikon elektronikisht me institucion do të jenë të gjitha institucionet e shtetit. Drejtoresha e AKSH-it njoftoi po ashtu se po punohet për shërbimin e ri që do të vihet në dispozicion të gjithë punonjësve, nënshkrimi elektronik. Po planifikojmë që cili do punonjës i biznesit që do të kërkojnë nënshkrim elektronik t'i vihet në dispozicion, por ne planifikojmë jo vetëm nënshkrimin, por edhe vulën digjitale për biznesin. Në këtë drejtim jemi duke ecur. Portali e-Albania që u konsiderua histori suksesi ka pasur rol kyçe dhe në menaxhimin e pandemisë, ndërsa ai do të përshtatet për t'u aksesuar edhe nga persona me aftësi ndryshe. Kemi plan afat shkurtër për të përshtatur e-Albanian që t'i shërbej edhe personave me pamundësi shikimi, po edhe atyre me pamundësi dëgjimi. Dokumentet më të kërkuara në portalin shtetëror janë certifikatat familjare, certifikatat personale, vërtetime për kontribute, aplikime për kartë apo pasaport, aplikime për pensionin, apo edhe aplikime për kundravajtjet administrative.